Profeti sallallahu alaihi wasallam dërgon Abdullah ibn Rawahan në Khaybar. Khaybari ishte vendi i çifutëve në Medinë. E dërgon Abdullah ibn Rawahan që të vlerësoj, domethënë në dritrat, prodhimin atij viti dhe frutat që ishin më së shumti ishin hurmat arabe. Pra të vlerësonte dhe të dijë pastaj se çfarë mund të merrej prej tyre. Dhe çifutët me atë tabiatin e tyre munduan që ta korruptonin duke i dhënë atij rishfet. Sahabiu i nderuar i dhan rishfet. Sigurisht që sahabiu i nderuar nuk e pranon atë. E thot, ju kam ardhur prej njeriu më të dashur për mua. Pra prej profetit sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë që ju jeni njerëzit më të urryer për mua, por urrejtja ime ndaj jush dhe dashuria ime për të nuk më shtyn mua që të regohem i padrejt ndaj jush. Thanë çifutët, me këtë drejtësi janë ngritur edhe krijuar qiejt dhe toka. Ata ishin njerëz të librave të mbarshëm dhe njihnin shumë mirë fen. Pra përmenda drejtësin qoftë dhe me armikun tënd.